Agjensioni për përkrahje financiare të bujqive dhe zhvillim rural është institucioni kompetent dhe organi kontraktues për zbatimin e instrumentit për ndihmë parahyrëse për bujqësi dhe zhvillim rural të Unionit Europian, apo ndryshe i part fondet, ndërkaq këto fonde janë të parapara për investime në mjete materiale për bujqësi. Investime në mjete financiare për përpunimin e produkteve bujqësore dhe produkteve të peshkut, diversifikim të fermave dhe zhvillim të biznesit, përkraje financiare për masën, investime në mjete materiale për ekonomitë bujqësore, i dedikohet prodhimtarisë bujqësore për sektorët prioritar, kopshtari, blegtori për punim dhe marketing drejt për drejt të prodhimtarisë bujqësore personale të fermës, prodhimtarisë energjisë nga burimet e rinovueshme për shpenzim persona, ndërkaq se i përket projekteve, zëvendës drejtori Agjencionit për përkraje financiare të bujqve dhe zhvillim rural, Abdulselam Selami, thekson se bujqë të janë të pa informuar për këta masa dhe të njëjtit, gjatë viti që shkoj, por edhe gjatë këti viti do të angazhohen për informimin e tyre. Mos informimi dheri tek bujqit kanë ndikuar që ato mos të aplikojnë apo mos të kenë interes. Edhe nga ana tjetër edhe nuk kanë besuar shumë në këto fonde, duke menduar se këto fonde janë vetëm në letër dhe është pak zor të fitohet. Bujqit vitin 2019 ne në gjithë rajonet Republikës Maqedonisë së Veriut kemi bërë promovime të këtyre, do të thonë çdo mas që është hapur, kemi tim këtu në agjenci bashkë me sektorin që është përipart në Ministrinë e Bujqësisë dhe kemi pas promovime në për gjitha komunët, dhe me thonë, interesi ka qenë shumë i madhë, gjdo thirje, do e cek tash thirje në fundit që kishme vitin 2019 në dhjetor, ishte masa 7, dhe dhe me thonë, nga buxheti i parapar që ishte 16 milion, do e cek ishte kishte kërkesa për afërsisht 45 milion euro, dhe me thonë, tre herë më shumë se buxheti i paraparë në këto, kishte mbi 260 kërkesa. Ndërkaq Selami tha se në vitin 2019 Maqedonia ka qenë lider sa i përket thithjeve të i part fondeve. Në përmjet së tyre fondeve, Maqedonia, më thonë, arriti që tjetë lider në rajon, në thithje këtyre fondeve. Tre konkurset që i kishim vitin 2019, më thonë, nga buxheti i cili ishte i paraparë, mbi 90% e buxhetit është përdorë, nga të gjitha konkurse. Mes të tjerash, kompetencat e kësaj agjencie janë zbatimi masave për pagesat direkte në bujqësi, ndërhyrjet në tregun e produkteve bujqësore, zbatimi kuotave të prodhimit, zbatimi masave të zhvillimit rural, implementimi fondeve të bashkimit evropian nga ndihma para pranuese për zhvillimin rural, zbatimi masave bujqësore të financuara në ndihmën e qeverisë. Ndërsa kjo agjenci duhet që t'i zbatoj procedurat si shpallje e thirjeve dhe kriteret për shpërndarjen e ndihmës financiare, miratimi i mbështetjes financiare në përputhje me kriteret, lidhjen e kontratave me përfituesit e ndihmës financiare, kryerje kontrollit në vend për para dhe pas miratimit të aplikimit, autorizimin e shpenzimeve të pranueshme të paraqitësve të kërkesave para pagimit të fondeve, ndjekje zbatimit të projektit, kryerja e një procedure kundër përfituesve që kanë përdorur fonde të ndryshme nga se parashikohet në kontratë.